Ja, përshëndetje. Jemi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me qëllim në Institutin e Sardanatyje. Duhet emri dhe mbiemri juaj. Dobar dan. Zovemo vas iz Centra za izborne komisije sa Kosovo. Da li ste aplicirali da glas putem poste? Kjo nuk do të thotë se personat të cilat nuk janë lajmëruar në telefon gjatë tentimeve të mëhershme, nuk do të telefonohen sërish. Pra, do të ketë tentime dhe tjera. Kanë mbetur vetëm edhe pak ditë deri tek kapja e datës zyrtare për dërgimin e votave me postë, por ende nuk kemi asnjë listë. Domethënë, po ashtu PZAP ka lënë një afat shumë të shkurt kohor për njerëzit cilët publikohet lista e votuesve. Do të kenë një afat shumë të shkurt kohor që të ankohen nëse në rast se nuk i është pranuar vota e tyre. Pastaj, domethënë, kjo mund të shkaktoj që ti humbet komplete drejta për shkak të afatit shumë të shkurt kohor për me u anku. Besojmë që gjatë kësaj fundjave do të përmbyllim procesin e regjistrimit, verifikimit të gjitha aplikacioneve dhe do të kemi një raport të qartë nga shërbimi votues ku do të dim saktësisht sa është numri i aplikimeve nga jashtë vendit, sa për i tyre janë aprovuar dhe sa janë regjistruar.